Zyrtarët amerikanë besojnë se Izraeli i ka ngushtuar objektivat në përgjigjen e vet eventuale për shkak të sulmit të Iranit në muajin e kaluar, ka raportuar rrjeti amerikan NBC, duke përmendur mundësinë e shënjeshtrimit të infrastrukturës ushtarake dhe të energjisë. Lindja e mesme vazhdon të jetë alarmuar nga përshkallëzimi i mundshëm i luftës, teksa Izraeli lufton grupet e mbështetura nga Irani, Hezbollahu në Liban dhe Hamasin, grup palestinez i shpallur terrorist nga shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian në Gaz. Hezbollahu, grupi militant dhe parti politike të cilat kontrollojnë pjesën më të madhe në jug të Libanit, është shpallur dhe organizat terroriste nga Shtetet e Bashkuara, derisa Bashkimi Evropian e ka në listën e zez vetëm krahun armatosur, por jo partin e cila ka ulse në parlamentin e Libanit.